تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً. أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمداً عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليماً كثيراً. أما بعد، jag vill bjuda dig att komma till mig och att jag har från dig spreng där vi retiker från din och retiker från Italia. För kom bråte det av Allah om det kriget jag vet att som den jag vet att om att kriga. För att zan av Allah om kak du ser det vion. Det här det vion av Allah om kak du ser det zan. Det smås den kata av ruar till dret för att Allah vet nja. Det ser det nuka av tak, det nuka av ivan. Det smås den Mohammed just råd dig det går i ti. Salavatet dhe selamet të shumë të Allahu të qofshin për të, për familjen e ti dhe të gjithë shokët e ti, si dhe të gjithë ata që i ndjekin udhën e tyre dhe në ditën e gjykimit. Mëtej, o Zotë ynë i lartësuar dhe i pastër i ti, ne nuk dimë asgjë posa këtë që na ka mësuar ti, në të vërtet ti e gjithdituri i urti, po Allah në vetë të dobishme ata që na ka mësuar, na mësuar ata që na bëm dobi, dhe në ashtot i durin. Mëtej, vazhdojmë me mësimet tona në lidhje me disa komentime dhe shpjegime nga mësimet e tefsirit të librit të madrishëm të Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe jemi në vazhdimësi të surës El-Hadid që kemi marrë në 2 ose 3 mësimet e kaluara nga disa pjesë të surës El-Hadid. Dhe vazhdojmë te ajeti i 10, ku thot Allahu i lartësuar: "Wama lakum la tunfiqu fi sabilillahi walillahi mirathu as-samawati wal-ardh." Do thot, pse të mos jepni ose çka është ajo që ju pengon që të shpenzonin rrugën e Allahut, kur Allahut i takon trashëgimi i qirëve dhe i tokës. Kjo ajet është në vazhdim me ajetet të prake, që folëm, të më thënë të ajeti ku ka thënë Allahut i lartësuar, aminu billahi wa rasulihi, pra besoni në Allahun dhe në të dërguarin e ti. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, dhe shpenzoni, jepni, dhe nga jo që Allahu ju a ka dhënë në pronësi, nga pasuria që Allahu ju a ka dhënë. Pastaj ajeti tjetër, më thënë kjo ajet dhe në fund, pastaj ajeti tjetër, wa ma lakum la tu'minu ne billahi war rasul, më thënë qka është ajo që ju pengon ju, të mos besonin Allahu dhe dërguarin e ti, dhe dhe në fund ajetit, për cilën të folëm. Dhe pastaj në ajetin e 10, pa thotë, وَمَا لَكُمْ لَا تُنْفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ. Dhe me që ishte urdhri në fillim, pra në jetin e 7, ishte urdhri besoni në Allahun dhe dërguarin e ti, dhe shpenzoni nga jo që Allahu ju ka dhanë. Pastaj, vazhdojnë nëzitja dhe urdhri, që pse të mos besoni në Allahun dhe dërguarin e ti, kur Allahu ju a ka dërguar, kur, më thënë, dërguari i Allahut ju thret në fejnë e Allahut që dësoni në Allahun, dherë në fund të jeti që shpjegum. Edhe, tash kjo lidhet me pjesën e dytë të ajetit, gjithashtu shpenzoni, thotë Allahu, وَمَا لَكُمْ أَلَّا تُنْفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ. Më thënë, qka është ajo që ju pengon që të shpenzoni në rrugën e Allahut. Kurse shpenzimin në rrugën e Allahut përfshin çdo gjë për të cilën Allahu ka urdhëruar të shpenzohet në të. Do të thonë në këtë ajet kuptimi i fjalëve fi sabilillah është i përgjithshëm. Pra nuk është sigurt ajeti ku flet për zakatin, për grupet e zakatit që tregojnë në detaje. Atëherë grupi i 8 që përmendet aty, wa fi sabilillah, do të thonë për luftë në rrugën e Allahut. Kurse në këta jetë është e përgjithshme, me kuptim të përgjithshme, përfshin çdo gjë për cilën ka urdhëruar Allahu që të shpenzohet në të, ose çdo gjë që Allahu është i kënaqur
më thënë nëse shpenzohet në të qështje. Të më thënë, fisa vililak të është e përgjithshme. E prandaj, më thënë, këtë bën pjesë edhe shpenzimi për vetë vete, për nevojat e veta, shpenzimi për familjen, për gruan. Se ka thënë nga meri sallallahu alaihi wasallam, edhe në kafshatën që e vendos në gojën e gruas tante, ka sadaka ose ka shpërblim. Më thënë edhe për atë, Allahu subhanahu wa taala shpërblim. Edhe shpenzimi për fëmijët, pastaj gjithashtu shpenzimi për fukarat, miskinat, shpenzimi për atë që i bën dobi fesë Allahut, për ndërtimin e xhamive, për përhapjen e diturisë, për luftë në rrugën e Allahut, do të thënë çdo gjë për cilën Allahu ka urdhëruar që të shpenzohet. Dhe kur themi ka urdhëruar, nuk do të thënë vetëm urdhër obligues. Do të thënë ka pasi që dihet në shariat, në tekstet e shariatit ka urdhra që hukmin e japin të obligimit, vajgjim, edhe ka urdhra që janë për nëzitje, dhe më thënë që është e përqyver. Dhe më thënë të janë urdhra të ligjerimit, dhe më thënë që bëhet e ligjshme. Edhe nëse ju kujtohet në mësimin e kalium, përmendëm që çështja e dhënjes në sadaka, dhe më thënë, ose shpenzimit. Pra, mos ta kufizohem vetëm me sadaka, sepse shpenzimet nuk janë vetëm sadaka, dhe më thënë ka se kam shpenzime të ndryshme, dhe thëtë shpenzimi për atë që e knaqë Allahun. Më thënë, janë, gjitha ato janë prej dhuntive të Allahut, dhe të pasuria me cilin Allahut ka pasuru, dhe të ka furnizu. Dhe ligji që Allahut e ka vendosur, që me shpenzim në rrugën e Allahut, më thënë, mund t'i afrojsh Allahut, dhe kjo është dhunti prej Allahut, se mos ta kishte bë Allahut ligjshme, më thënë, do t'i kishim thënë asaj bidat, më thënë, s'mundi afrojsh Allahut me diçka që Allahut ka bërë të ligjshme. Prandaj, edhe kjo është dhunti prej Allahut, që e ka bërë të ligjshme, që t'i afrojsh Allahut duke shpenzu rrugën e ti. Pastaj, gjithashtu dhunti Allahut është që nëse Allahut e pranon atë sadaka, pashtu edhe ajo është prej të mirave të Allahut që duhet gjitha këto të falenderohen. Prandaj, çdo gjë që ka urdhëruar Allahu, pra çdo gjë që ka bërë të ligjshme, që të shpenzohet në të, është hynë në ketë, në thënë fise vilila, prandaj edhe kur shpenzohet për vetën të ndër, me atë që të ka, me atë pasuri që të ka furnizua bahu, që ke fitu me halal, dhe për ato që janë nevoja elementale, në thënë njëriut, edhe shpenzohet për vetën të ndër, për ushqim, për banim, për veshmbathje, në mënyrë që kjo të të ndihmoj për të adhuru Allahun subhanahu wa ta'ala. Edhe kur shpenzon për gruan tënde, për fëmijët e tu, më thënë gjitha, me gjitha këto, i afrosh Allahut, prandaj, gjithmonë njëriu duhet ta ketë në jetin, më thënë të angazhohet me çështjen e jetit. Ta di, se çdo gjë që harxon, më thënë ta kujtoj, arritjen e kënaqësisë Allahut. Më thënë, kur shpenzon për veten tënde, ta kesh parasysh, se ti e i kryun për ibadet, për të adhuru Allahun. Prandaj, ato shpenzime që i bën për vete, janë që të ndihmojnë për të adhuru Allahun së përmëtare. Kur shpenzon për gruan të ndër, më thëmë, ta kesh parasysh se atë ta kalen në përgjithsi Allahun. Edhe me ketë mundohesh të arrish knatësin e Allahut, e kështu me radhë. Se ka thëmë për nga mirë sallallahu aleyhi wa sallam, wa'alem enne kalentum fiqa me fiqatën, te bëtegi biha vëqë Allah, illa u gjithë të alejha. Më thëndije se gjdo shpenzim që e bëm, gjdo hargjim duke në pasuris, të dish që e bëm atë dhe kërkon me të fityrën e Allahut, më thëndë do të shpërblejsh për të. Pra nuk ka mundësi që njeri u të shpenzoj të qka dhe të ketë një jetin për arritjen e kënësis Allahut, për vetë se e merë shpërblimin, për shpërblimin e mirë, më thëndë, për atë shpenzim. Dhe më thënë, të ajeti, thotë Allahu i lartësuar, wa ma lakum, alla tunfiqu fi sabilillah, wa lillahi mirathu s-samawati wal ard. Më thënë, çka ju pengon ju që të shpenzoni në rrugë të Allahut, kur i Allahut është trashëgimi i qiellit dhe i tokës. Më thënë, trashëgimi do thotë që më në fund i mbetet çdo gjë Allahut subhanahu wa taala, nga fillimi deri në fund. Mirë, njeriu duhet edhe këtë ndjenjë ta ketë vazhdimisht.
të di se asë një pasuri, asë një pushtet, asë një gjellë, më thënë që ka posedu dikush, nuk i kam betur për gjithmonë. Gjitho gjellë, më në thënë, këthejet të ka Allahu. Edhe ne vetë, më thënë, në kam su Allahu dhe për nga meri sërë Allahu e sëmë, që të bemi, inna lillahi wa inna i lehi rajion. Më thënë, ne të Allahu të jemi, Allahu në ka kryu, dhe të ka Allahu këthejemi. Edhe ne, edhe gjitho gjellë jona. Më thënë, atë që kemi pas, atë që kemi posedu, vetëm Allahu t'i mbetet, nuk i mbetet askujt për gjithmonë. Prandaj, në atë moment që Allahu t'ka bërë mustakhlef, më thënë, mimma gjalekum mustakhlefin e fihi, më thënë, Allahu t'ka lanë si pushtetar ndaj asaj pasurije, për atë kohë që jeti pushtetar ndaj asaj pasurije, duhet të shfrytëzosh që t'i afrohesh Allahu subhanahu wa ta'ala. Sepse, si që thonë njerëz të menqur, më thënë, pasurije, ose dhe të hargjosh edhe dhe të ike, ose dhe të alosh masteje. Dhe më thonë, s'ka të tërzgjidhja, ose dhe të hargjosh kur je gjallë, ose dhe të alosh të trashigoj t'i kusht tjetër. Pastaj, ata që dhe të marrin pasurin tënde, ose janë robër të devotshëm të Allahut, që dhe të shpenzojnë për knatësinë Allahut, dhe ata dhe të fitojnë nga pasuria jote më shumë se sa ti që ke fitu, ose dhe të jenë robër të prishur, që me pasurin të ndër dhe të bëjnë mëkate. Edhe atëherë, këmë thënë, ti u kënë dihmu për mëkat. Pra ndaj, si që kanë thënë disa prej selevëve, pra mos i bënë, o Allah, më thënë kuptimi i fjallëve që i kanë thënë, kanë thënë, o Allah, mos i bëjnë të tjertë më fatlumë me pasurin ti me sësa unë. Këmë thënë, mos bëjnë që të mbetet pasurin ime të dikush tjetër, edhe ajtë përfitojnë ma shumë. Të më thëmë tjapë e sadakave, shpenzojnë rrugën e Allahu, kurse ti e ke rujt, edhe ma në fund e ke lamë. Të më thëmë, se cili duhet të di se pasuria nuk do të vëroset me ty në vërë, por do të amarin tjertë. Prandaj, ose do të shpenzosh gjatë jetës, ose do të alosh pas jetës të ndër. Prandaj, nëse shpenzon gjatë jetës, ose do të shpenzosh aty ku e knaqë Allahun, dhe kur themi ku e knaqë Allahun, për përsëritim edhe njëherë, pra mos t'i shkoj mendja dikujt se njeriu duhet ta dëmtoj vetë vetën. Për kundrazi, edhe kur shpenzon për veten tënde, duhet ta kesh qëllim knasinë e Allahut. Edhe prandaj edhe në shpenzimin për veten tënde, më thonë, si ka thënë Allahu te cilësitë e besimtarëve të mirë, lem yusrifu wa lem yaqtulu. Do të thonë që nuk bëjnë israf, shka përderdhje pasurisë, as nuk janë dorëmbyllur. Do të thonë as nuk e le veten keq, as nuk e tepron. Pastaj, du më thëmë për familjen, gruan, fëmijët, edhe tjerë që i kemë përgjësi. Pastaj edhe për gjitha rrugë dhe drejtimet e shumë të atë hajrit, që mund të shpenzosh pasurin. Du më thëmë, me këto, ose, si së është do, ose dhe të shfrigjosh pasurin, dhe të hargjosh aty ku e knaqë Allahum. Ose dhe të hargjosh aty ku e zemron Allahum, së përna tërë, Allahum e rujtë, prej kësaj. Ose dhe të mbetet, edhe nëse mbetet, atëherë tjertë, ose dhe të fitojnë më shumë se ti, ose dhe të bëhesh ndim për të bëhë më kate. Prandaj, njëri u i menqër duhet të di se cila është me mira për pasurin e ti dhe për veten e ti. Prandaj, gjithmonë kujto kur të vijë qasti i shpenzimit diçkaje, kujtoj këto, edhe kujtoj e knacinë Allahut, me qdo gjërë që shpenzon, edhe në momentin kur nuk shpenzon, da? Sepse ndë njëherë dhe shumë herë, realitet është më afer Allahut je, nëse nuk shpenzon në disa vende. Prandaj, të di se trashigimi i plot, i takon Allahut, prandaj, kjo është ajeti, dhe më thënë, pse, çka ju pengon ju që të shpenzonin rrugt Allahut, ku e gjithë pasuria, edhe qiejt dhe toka dhe çdo gjë që ekziston, në fund, vetëm Allahu t'i kthehet, nuk i mbetet dikujt tjetër. Prandaj pse mos t'japësh në këtë moment që Allahu t'ka bërë zëvendës, t'ka bënë pushtet të përkohshëm në atë pasuri, me atë mundohu t'i afrohesh Allahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj në jetin vijim, thot Allahu i lartësuar, La yastawi minkum men anfaqa min qabli al-fathi wa qatala. Do thot nuk janë barabartë nga mesi juaj, ata të cilët kanë shpenzuar
dhe kanë luftuar për para fethit. Për para fethit. Ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Këta janë, më thënë, me shkallë më të larta dhe më të mëdha se ata që kanë shpenzuar dhe kanë luftuar pas. Dhe të duhet të kuptojmë se këtu Allah s.w.t. thot la yastawi, dhe më thënë nuk barazohen. Të kuptojmë se feja islame është fe e drejtësis, nuk është fe e barazis. Dhe më thënë fe e drejtësis plot. Dhe më thënë nuk është, si që thonë disa, dhe më thënë që ka duhet të modernizojnë islamin, edhe shpikin bidatën në islam, edhe shtrembrojnë islamin, e të gjohën goja të plot i kanë se islami është fej e barazis, dhe kjo nuk është e vërtet. Dhe më thënë islami nuk thret në barazi, por thret në drejtësi, sepse barazia në realitet është pa drejtësi. Dhe më thënë që se barazohen në gjithë, pra islami është fej e drejtësis në vepra dhe në shpërblime. Dhe me vepra, me obligime ose kërkesa, ka drejtësi, se cilit si pas mundësive. Dhe shpërblimet, në thonë se cilit si pas veprave. As nuk barazohen njerëzit në obligimin dhe tyra, as nuk barazohen në shpërblim. Në pa tjetër duhet këtë dalim. Dhe dalimi, këtë dalimi është drejtësia e plotë. Prandaj, e vërteta është që me thonë, islami është fe e drejtësisë. Dhe nuk është të drejtë me thonë se islami është fej barazis, si që thonë disa. Për ndryshe, barazia në islam, në Kur'an, më thonë, barazia është gjithë mund, ku përmenë në Kur'an, është e mahume. Jo, nuk thiret për ta, por për kundra zi mahohet, si që është të kjo ajet, laje së të vi, pra nuk barazohen. Edhe në ajet e tjera, më thonë, kul helje së të vi, ledhine ja'lemun e ledhine la ja'lemun, më thonë, thuaj, a barazohen, kurse kjo pyetje është në kuptimin e ohimit. Më thënë, nuk barazohen ata që dinë me ata që nuk dinë. Pra nëse i barazon djetartë me ignorantët, dhe të kjo është padrejtësi. E kështu më ratë, më thënë, kudo që dhe të ashihni, asë në këto, në pozitat dënjasën, asë në pozitat ahiretit, gjithashtu ka thënë Allah, la jestewi ashabu nari wa ashabu gjenne. Dhe më thënë, nuk barazohen njerëzit e gjennetit me njerëzit e gjennetit. Në barabartë, asë në dunja, asë në ahiretë. Në thotë, prandaj, mos bijem pre manipulimeve të propagandistëve, por duhet gjithmonë me krenari dhe me mburje dhe me dignitet, themi se islami është fe e drejtësis për cilën ka urdhrua Allahu subhanahu wa ta'ala, që ja jep se cilit hakun që e meritonë. Më thënë, kjo është islam. Më thënë, se cilit me adhon, më thënë, burit, ja jep hakun e burit. Gruas, ja jep hakun e gruas. Edhe djetarit, ja jep hakun e djetarit. Kurse ignorantit, ja jep hakun e ignorantit. Edhe kështu më radhë, më thënë, në se cilin tem, nuk e di këtu, dikush me dhezër ka thotë se në digjohet në të dhja është. Në që është? Në për një një. Kanë që. Nëndaj, këmë thënë, nuk barazohen ata që prezentojnë, mësim me ata që nuk prezentojnë. Nisër. Këmë thënë, edhe këtu është në. Atëherë, du thëtë, se cilje ka hakun e caktum në islam. Edhe kjo, si pas natyres në cilën i ka kriju Allah subhanahu wa ta'ala, edhe si pas mundësive që jo ka dhënë Allah, i kanë detyrat dhe obligimet. Dhe si pas detyrat dhe obligimeve, i kanë të drejtat, të drejtat e burit, të drejtat e gruas, kur flitët shumë për drejtat e gruas, i harrojmë drejtat e burit. Dhe të se cili i ka drejta dhe veta si pas detyres që e ka. Më thënë, se cili njeri e di se nuk mundet me pas qasje në se cilin dokument, se cilin informacion, se cili qytetar. Më thënë, pa tjetër se dikush që ka dhe një detyr, duhet mi dit ato, duhet me pas qasje në disa vende dhe në disa informacione, që tjertë nuk i kam.
Dat kjo është puna më e thjeshtë e natyrshmërisë dhe logjikës shëndosh, që pa dyshim se shpallja Allahut subhanahu wa taala është në përputhje të plotë me natyrën e pastër dhe logjikën e shëndosh. Kurse ligje tjera dhe këto propagandat e këtyre, dhe më thonë, nuk e dija mësë është të incizu dikur se asë incizimi të është për e vërej. Unë. Mirë. Më thonë të asë incizimi, asë, kjo, si duket mikrofon. Dhe i bu. Atëherë, që mos i lodhim të shkruin këta. Do thot, si përfundim, që mos e zgjasim shumë dhe mos e përsërisim, pra, elhamdulillah, jemi mirënjohës, falënderues, dhe Allahu subhanahu wa taala, dhe jemi krenar që Allahu na ka bërë antar të kësaj feje të përsosur, se mos kishte dashur Allahu, nuk do të kishim mundur të udhëzohemi, jemi udhëzuar vetëm me dhuntinë e Allahut, dhe pa dyshim se feja islame është fe e përkryer. Ligjet dhe fejt ose mentalitetet e ndryshme njerëzve, nëse nuk përputhen me atë që e ka shpallë Allahu subhanahu wa taala, pa tjetër se janë gabim. Dhe më thënë, nuk janë të sakta asë në lidhje me natyren e njeriut, asë me logikën e shëndosh të njeriut, që e ka kryu Allahu subhanahu wa taala në këtë mënyrë. Prandaj, du më thënë, islami ja jepë se cilit hakun e vetë, dhe ka thënë për nga meri sallallahu alaihi wasallam në hadith sahih, e qilu dhe wil hejati atheratihim illa l'hudud. Du më thënë, faluani atyre njerëzve, du më thënë, që kanë pesh, faluani gabimet, përveç nëse bëhet fjalë për had, du më thënë, dënimet e caktuara në shëriat. Pra nëse vjedh, i pritet dora, ose nëse e vret, ose tjera, dhe më thënë, që janë hudud, dhe më thënë, dënime të caktuara prerë në islam. Ato nuk i falen askujt, por ka gabime tjera që nuk merët në logari njësoj, si njeriu që është paturpe dhe që është gjahile kështu me radhë, si njeriu që nëse e bën një gabim të atil që ka pozitë, të lartë, pesh, të rëndësishme, dhe më thonë dituri, ose të njerëzit, nuk janë barabartë, edhe këtu. Dhe thotë, se dhe njëherë, a njeriu që është me dignitet, edhe me pozit, kur ja falë gabimin, kjo është edukata ma e fuqishme për ta. Edhe ma shumë turprohet, se sa nëse kishe godit me 1000 shkopin. Dhe më thonë, që se e ze dikon duke bë një gabim edhe i thuhet po ta falim se ti e hoxh për shembull ose kështu, për njerëzit që kanë dignitet kjo është më edukuese se sa me pas marr me rre dhe me nënçmum. Kurse dikush që nuk ka turb edhe është i sfrenum në mëkate edhe në gabime, atëherë ai e merr dënimin. Do të thonë edhe këtu, pra nuk ka barazi, po ka drejtësi. Sepse qëllimi i shëriatit madhrishëm, shëriatit pastër të Allahut, është edukimi edhe i individit edhe i shëqëris, edhe mbrojtja e shëqëris prej gabimeve. Nuk është qëllimi mi dënu njerëzit, asë nuk është qëllimi me vra, sigur që ka bojnë khavarizhe grupet të ndryshme. Asë nuk është shëriati ligji egër, si thonë armiqët e Allahut, pra shëriati është ligji përsosur. Dhe më thënë, qëllimi është largimi i gabimeve, pengimi i gabimeve. Nëse gabimet pengohen duke u afal, atëherë kjo zbatohet, përveç atyre që janë caktuarat. Dhe më thënë, nuk ndryshohet shëriati Allahu, për gabimet tjera, nëse largohen duke u afal, atëherë u falen. Nëse nuk largohen ndryshe përveç se duke i vra, përveç se duke i dënu, ma dje edhe nëse vjen deri te niveli i vrasjes. Dëmë thënë, nuk ka mundësi dikan me eduku përvec se, dëmë thënë, që duhet vritet. Se përmimbrojt tjertë, dëmë thënë, prej dami ti,
edhe kjo zbatohet. Si ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men shariba fajliduhu. Do të thonë kush pi alkool, rriheni. Ka qenë me 40 shkopin. Pastaj nëse pi, rriheni. Nëse pi prap, rriheni. Nëse pi prap, vriteni. Do të thonë atëherë dënohet edhe me vdekje. Pra pasi nuk ka zgjidhje te ai, nuk ka. Dhe në kohën e Omerit radhiyallahu anhu, më thonë ajo që ka qenë 40 shkopin, e ka bërë 80 kur është tu pirja alkoholit, do të thonë, e ka dyfisu, pasi si thonë qëllimi është të çrënjosen edhe të fshihen gabimet, të largohen prej shoqërisë, të largohet dëmi, edhe prandaj këtu vjen shprehje drejtësia e Islamit dhe jo barazia e budallënjve. Do të thonë budalët janë ata që kërkojnë çdo gjë të bëhet e barabartë, dhe mos ketë dallim mes askujt. Edhe ka disa prej njerëzve që i atribuojnë Islamit, do thonë debatojnë, edhe polemizojnë se Islami është drejtësi, se ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, nuk ka vlerë arabi mbi jo arabin përveç se me takua. Edhe thotë se Kuthemini, pra ky hadith njëherë nuk thotë se ka barazit plot. Do thonë nuk ka vlerë arabi mbi jo arabin përveç me takua. Do thonë me takua ka dallim, nuk janë njësoj. Por përveç kësaj thotë se hadithi është i dobët, nuk është i sakt. Kurse hadithi tjetër është në Sahih Muslim, që ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, inna Allah istafa bani Ismaila min bani Ismaila Kinana. Do thonë Allahu i ka zgjedh nga bita e Ismailit, e ka zgjedh Kinana. Dhe nga Kinana i ka zgjedh Qurayshit. Dhe nga Qurayshit i ka zgjedh Banu Hashim, dhe nga Banu Hashim ka zgjedh mu. Do thonë pa dyshim se Allahu disa popuj i ka mbi vlerësu. Dhe nuk kemi dyshim se origjina arabe është më e vlefshme se çdo origjin tjetër, çdo kom tjetër. Do të thonë kombi arab është më i vlefshëm se kombet tjera, sepse Allahu ka zgjedhur kombin arab për ta dërguar pejgamberin më të vlefshëm të gjithë njerëzimit sallallahu alaihi wasallam. Edhe nuk ka dyshim se ka thënë Allahu subhanahu teala, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Do të thonë Allahu e di më së miri ku e vendos pejgamberllokun e tij. Kurse sot ka njerëz që gjithashtu i mvishen rrënshëm Islamit, nga njerëz që janë thirrës në nacionalizëm, sidomos disa nacionalizma këte nga ana jonë, nga drejtimi jonë, që duan ta bëjnë sikur arabët janë populli më i keq në botë. Edhe kjo është akuzë për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Edhe automatikisht është akuzë se Allahu nuk ka zgjedh popullin e duhur për ta dërguar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka dyshim se Allahu ka zgjedh, më thënë, prej popujve, ka zgjedh popullin më të mirë, që janë bitë e Ismailit, ose pasarësit e Ismailit alaihi salatu wasallam. Dhe prej këti populli, Allahu ka zgjedh një deg të popullit që janë Kinane. Dhe prej Kinanes ka zgjedh një fis, fisin Quraysh, që janë më të mirë se gjithë fiset tjera. Dhe prej fisit Quraysh e ka zgjedh familjen e Hashimit, që janë, dhe më thonë, më e mira familje në mesin e Qurayshitve, dhe më i miri i kësaj familje është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Prandaj, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, khiyarukum fil jahiliyye, khiyarukum fil islam, idha faqihu. Dhe më thonë, më të mirit në jahiliyet janë më të mirët në islam, nëse e kuptojnë islamin. Dhe thotë, njerëzit që kanë qenë të mirë edhe para islamit, kur të hynë në islam dhe kur ta kuptojnë, kjo është kushti, se ka lloj-lloj njerëz që pretendojnë, por nëse e kanë kuptuar, kanë fikë në islam, bëhen më të mirë se ata tjertë që nuk kanë qenë më të mirë. Dhe më thonë, kjo është ajo që e ka caktuar Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe kjo është realiteti, nuk ndryshon. Pra, dhe më thënë, këtë ajet që jemi duke folë, thotë Allahu i lartësuar, la jastawi minkum men anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, wa kullan wa'ada Allahu l-husna. Dhe më thënë, nuk barazohen
nga mesi juaj, ata që kanë shpenzuar para el-feth, që ka të më thënë el-feth? Dhe thotë qëlirimi ose fitoria. Mirë po, që ka është për qëlim këtu? A e ditë i kush? Para lufta. Cëla lufta? Qëlirimi të Mekës. Qëlirimi Mekës. Ashtu me ndonë, dhe më thënë, zakonisht se cili njeri, mirë po, është për qëlim? Marveshja Hudejbijes. Dhe më thënë, edhe këtë duhet ta kuptojmë, se, dhe më thënë, marveshja Hudejbijes është qëlirimi më i madhë, ose fitoria më e madhe. Për çfarë çka edhe kështu duhet ta kuptojmë se Islami sa shumë e vlerëson paqen. Domethënë nuk është ashtu si pretendojnë edhe disa njerëz që pretendojnë se luftojnë për Islam, edhe disa tjerë që e luftojnë Islamin. Domethënë kuptohet se në Islam vlerësohet shumë paqja. Edhe fitoria dhe përparimi dhe suksesi më i madh është në paqe. Domethënë në paqe dhe në siguri njerëzit më mirë mund të adhurojnë Allahun subhanahu wa taala, më janë më mirë që mund të mësojnë për fenë e Allahut, edhe mund ta kuptojnë më mirë, sesa në luftë nuk ka mundësi të arrijnë këto. As namazi nuk mund të bëhet, as xhumaja, as nuk mund të bëhen halka diturisë. Dhe gjithashtu, pra në luftë nuk ke mundësi me shku me debatu me mosbesimtarët, mi thirë në Islam. Dhe më thonë, duhet vesh me luftu. Kurse në pace, atëherë mundesh, dhe më thonë, mundet Islami dhe thirja Islamit me arrit deri të mosbesimtarët. Edhe kjo ka ndohë se pas paces Hudejbijes, marveshjes Hudejbijes, dhe më thonë, është përhap Islami shumë. Edhe deri, dhe më thonë, kjo që ka ndohë në vitin e 6 të Hijrejtit, dhe më thonë, deri në atë vit, kanë qenë muslimanë vetëm mbrojtje, defanziv. Dhe më thënë, vetëm është dashtë duke më mbrojt prej armikut. Kurse, kur janë, kanë lidhë faqe me armikun, atëherë kanë mund mi thirë njerëzit, edhe me au shfaqë islamin, edhe ata e kanë pa bukurin dhe drejtsin e islamit dhe vërtetsin e argumenteve të islamit dhe kanë hi me grupet të mdoja në islam. Kështu që, dhe thëtë, kjo është fethi. Dhe më thënë, qëlirimi dhe fitoria është nga kjo pikë. Thot, nga pikja marveshjes Hudejbijes, atëherë ka ndryshu historia e thirjes së pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem. Mirë po, në ajet përmendet, dhe më thënë, se përpara këti qëlirimi, dhe më thënë, gjendja ka qenë ma e vështirë e sahabëve. Thot, njëherë 13 vjetë në Mekë, edhe nuk kanë luftu, po vetëm janë torturu dhe janë persekutu, edhe kanë pasë. Atëherë ka qenë periudha e sabrit të rënd, edhe sabrit madh, edhe sahabët kanë duru. Dhe ata që kanë dhënë në atë kohë, dhe më thënë, ata që kanë shpenzu, si që është Ebu Bekri radiallahu anhu, dhe më thënë, me të vërtet, duhet imani me qenë nivel shumë të lartë, dhe më thënë, në atë vështirësi, edhe në atë, ku kanë qenë edhe t'izolum, edhe loj vështirësi, prandaj, duhet mi u këthy jetës për nga meri sallallahu, nëse me kuptu edhe më shumë. Dhe më thënë, në ato vështirësi, ku ka pas njerës dëgatëshëm me shpenzu për hirtë Allahut, edhe me sakrifiku për e vetës, dhe me luftu kur është dash me luftu, pra në lufta shumë të randë, lufta e Bedrit, lufta e Uhudit, dhe më thënë, kanë qenë lufta shumë të randë, që nuk mundet me qëndru ati, përveç aj, që ka iman vërtet, edhe aty, munafik, dhe më thënë, aty janë shfaqë në luftën e Uhudit, se në luftën e Bedrit asë ka pas nevoj mu shtirë. Dhe më thënë, në deri në luftën e Bedrit nuk janë përmenë munafikët, sepse ata nuk kanë pa nevoj që të maskohen me Islam. Pastaj, në luftën e Bedrit, kur kanë fitu muslimant me atë fitore madhështore, edhe i kanë shkaktu disfat të mërshme, dhe më thënë, armikut, kras dalimit shumë të madhë në fuqi, atëherë kanë pa munafikë që, dhe më thënë ata, mosbesimtarë, kanë pa se Islami është i fuqishëm. Atëherë janë shtirë, dhe më thënë janë shfaqë si musliman, edhe pse në zemër u kanë betë kufri edhe matutje. Edhe në luftën e Uhudit janë shfaqë, pasi janë nisë, janë tërheqë. Dhe më thënë, në momente, këto kanë qenë momente shumë vështira. Pra ndaj, ata njerës që kanë luftu dhe kanë shpenzu në atë kohë, pra nuk barazohen me ata që ma vonë,
pas çlirimit, pas lehtësimit të gjendjes, kanë shpenzu edhe kanë luftu edhe ma vonë, ka pas luftra edhe shpenzime, por nuk janë të barabartë. Thot, ula i ke a'va mu dërëgjët e minë lëdhine, enfeku min ba'du e katelu. Dhe më thënë atë të partë janë me grada më të mëdha se sa ata që kanë shpenzuar dhe kanë luftuar pas qëlirimit. Wa kullam wa adallahu l'husna, kurse të gjithë dhe Allahu a ka premtu të mirën. Dhe mira këtu është gjenneti, dhe më thënë gjithë sahabët, edhe ata që kanë pranun islamin Mekke, edhe ata që kanë pranun Medine, edhe ata që kanë bë hijret, edhe ata që janë bë musliman pas hijretit, më thënë ata që e kanë shëqiru për nga merin sallallahu aleyhi wasallem, të gjithë ata janë në gjennet. Të gjithëve Allahu a ka premtu shpërblimin e bukur që është gjenneti, dhe thëtë, Wallahu bima ta amelune khabir, dhe Allahu është, dhe më thënë, një mirë në hëllësi të gjithë ato që ju veproni. Allah nuk ja humb veprën askujt, dhe më thënë, nuk i humb shpërblimi askujt për veprën që ka bërë. Pra, drejtësia është drejtësie plot, absolute. Nuk i humb askujt ajo që e meriton. Por, kur dikush e bën sakrificën më të madhe, dhe më thënë, Allah u jep shpërblim më të madhe. Ajo është prej dhuntis Allahut, dhe prej plotësimit gjithashtu të drejtësis Allahut. Me gjithse, dhuntia dhe mëshira Allahut është më e gjerë se sa drejtësia. Dhe më thënë, në shumicën e rasteve, dhe më thënë, Allahu, ose realitet në së cilin rast, dhe më thënë, besimtarët Allahu i logarit me mëshiren dhe me dhuntin e ti, dhe jo me drejtësin, sepse me drejtësi, tek Allahu nuk meritoj mas gjë. Dhe me drejtësi nuk meriton askush asgjë përveç së dënimit. Mirë pa Allah, subhanahu wa taala, është i mëshirshëm dhe me dhunti të gjerë. Pra gjithë sahabëve Allahu u e ka premtu, më thonë, u e ka premtu gjenetin, që do tëtë se kjo është lëvdat e plot për se cilin prej sahabëve të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, wa radiyallahu anhum. Pastaj thot Allahu, men dhe alladhi yuqridu Allaha qardan hasanan. Men dhe alladhi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifa lahu. Do të thon kush është ai që i jep borx Allahut, borx të mirë. Kush është ai që do mi dhon borx të mirë Allahut? Çka është borx, mi dhon borx Allahut? Do thot me shpenzu në rrugën e Allahut, është sikur milon si borç tek Allahu. Edhe kur te njerëzit, do të thonë kjo është përngjasim i veprës, sikur kur je borç dikujt që e di se ai njeriu e kthen borxhin në mënyrën më të mirë. Do të thonë nëse e di ti se po i dhe filanit borx, ai jo vetëm që ta kthen kohë, ndoshta ta kthen para kohë, edhe ndoshta ta kthen edhe më shumë. Normal secili ka motiv që mi dhon. Atëre, kush është ai që nuk do me në këtë mënyrë, domethënë në këtë kuptim, mi dhon borx Allahut subhanahu wa taala, me dhon në rrugën e Allahut, dhe Allahu ja kthen me shumë fish, fayudha'ifa lahu wa lahu ajrun karim. Domethënë që t'ia shumë fishoj Allahu dhe ai do të ketë shpërblim fisnik. Domethënë pse nuk do njeriu që t'i jap borx Allahut subhanahu wa taala? Më thënë të bëje vepra na file, vullnetare, edhe t'jape sadaka dhe kontributet ndryshme në rrugën e Allahut, që Allahut ja shumë fishoj. Kurse sa shumë fishimet shumëta, dhe e ka përmendë Allahu subhanahu wa taala në surën Beqara, mëthalu lëdhine yunfikune amwalahum fi sabilillah, ke mëthali habbe. Dhe më thënë, shembulli atyre që i japin pasurit atyre në rrugët Allahut, është si shembulli një kokrë ambetet seba senabil, e cila nëzirë mbim, dhe më thonë, 7 kalinë, fi kulli sumbulatim mi atu habbe, dhe nëse cilin kali, ka nga 100 kokrë. Wallahu ju da i fulime njësha, dhe Allahu ja shumë fishon kujdo aji. Dhe thotë, një dirhem, 1 euro, që e jep në rrugën e Allahut,
për hirtë Allahut, me pastërti të zemrës për Allahun subhanahu wa taala, do të Allahut ta shumëfishon deri sigur më pas dhan 700. Edhe më shumë fe, wallahu yudaifu limen yasha, edhe Allahu ja shumëfishon kujt doj, edhe më shumë për mi 700 herë. Prandaj a ka dikush që do mi dhon borx hasana, do të thon borx të bukur. Pra hasan, me rëndësi është që vepra të jetë e mirë, e bukur edhe e mirë. Cila është vepra e mirë? Që është në pajtim me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të thon nëse vepra është e pastër vetëm për Allahun, me sinqeritet, me ikhlas për Allahun dhe është në pajtim me Kur'anin dhe sunetin, do të thon ajo është vepër e mirë. Edhe çdo vepër nafile ose çdo shpenzim rrugën e Allahut, nëse është pastër për Allahun dhe është sipas sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë ajo shumë fishohet, edhe Allahu ja kthen me shpërblime të shumta. Edhe walahu ajrun karim, do të thon, dhe do të ketë ai shpërblim fisnik. Do të thon, shpërblim të mirë dhe shumë të gjerë. Sepse e ka shpërblimin në xhennet, kurse shpërblimet në xhennet janë shumë fish më të vlefshme se ato sakrifica që i ka sakrifiku njeriu në dunja. Dhe aty ka, si ka thënë Allahu, lehum me jesha une fiha, u e ledejna me zid. Dhe më thënë, ata do të kenë në gjenet qka të duan. Dhe më thënë, qdo gjë që duan, dhe ne kemi edhe më shumë. Dhe më thënë, shtes. Edhe shpërblim edhe më shumë, sesa vetëm ato që kanë mundësi të dëshirojnë njerëzit. Edhe kjo me zid, shtimi, e ka komentu për nga meri sallallahu alaihi wasallam se është shikimi në fytyrën e Allahut të lartësuar. Mjaftojmë deri këtu dhe pastaj ka ajete që flasin për gjendjen e besimtarëve dhe munafikëve në ditën e gjykimit. E plotësojmë inshallah në takimin e radhës dhe Allahut i lutemi për sukses dhe mirçenje. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً.